Ministra e Drejtësisë Tilda Gjonaj ka reaguar pas akuzave të kryetares së Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemalli për shantazh ndaj prokurorëve e gjyqtarëve. Në një dalje për mediat, ministra Gjonaj i ka cilësuar sulmet e Kryemallit si të ulta dhe si shantazh. Ministra e Drejtësisë tha se kallëzimi për zyrtarët e arrestuar ka ardhur pas një pune disa mujore dhe i bëri thirrje prokurorisë që të mos intimidohet nga deklaratat e Kryemallit. Sulmi vulgar ndaj meje nuk erdhi si rufe në qiell të pastër dhe as si nevojë e luftës politike me doza papërgjegjshmërie për ato që thuen dhe etheve të një lufte pas një princip për pushtet. Jo, unë u sulmova me qëllimin e vetëm për të sulmuar drejtësia. Unë i bëj thirrje organeve të drejtësisë të mos ndalen dhe të kryejnë ndëtimin për të vënë përpara përgjegjësisë të gjithë ata që kanë kryer shkelje, i kërkoj prokurorisë të mos intimidohen nga sulmet dhe kërcënimet e kujtdo që tenton të pengoj zbatimin e ligjit. Në një reagim tjetër, Kryemalli tha se nuk ishte si synim shantazhimin e Gjonaj për vënien e dukje të një padrejtësie në sistemin gjyqësor. Ne nuk e shantazhojmë zonjën e Tilda Gjonaj, por zonja e Tilda Gjonaj nuk mund të marri pozicionin e virgjëreshës, kur e dim shumë mirë të gjithë pozicionet e saj dhe të gjithë kapjen e saj. Përsa i përket, nëse një qytetar shqiptar mund të harxhojë vite të tëra për të fituar gjyqin për të kthyer në vendin e punës, bashkëshorti e Tilda Gjonas u kthye me një vendim gjyqi që u bë brenda një jave. Kështu që standardet nuk janë të dyfishtas. Ne kemi një reformë në drejtësi për cilën ne kemi votuar dhe që duhet kemi një standard për gjithë shqiptarët, jo tjetër standard për burrin e Tildës dhe tjetër standard për qytetarët e thjeshtë. Debati midis ministres së drejtësisë dhe kryetares së LSI-së nisi të njëjtë në parlament. Monika Kryemalli akuzoi Tilda Gjonaj se kishte kërcënuar prokuror dhe gjykatës për të arrestuar punonjës të Ministrisë së Drejtësisë.